se s'ti hupi vlera, thjesht mos u bë lojtar fake. Lojtar që lun. Ju uroj suksese, veç inshallah ta fal Charlize. Amo ty Allah të koftë që ndërhyn ndjenjat e dikujna. Se momentin që ti rrin me një person non-stop 24/7, normal që një mashkull ka mu dashuru ose ka me kriju një pëlqim për ty, ja ke arrit qëllimin me nda prej femnës të vetë. U preka, u qëta me Klodin, a din kur se pret. Benita pi shpreh pëlqim, edhe ky si për inati ma bën. Direkt mas pëlqimit tem, shkon te Eliona, i shpreh pëlqim. Di qysh ka mujtë me shpreh pëlqimin ma herët, ose po di qysh veç me më qitë mu keq, ose me më qitë poshtërsume. Ai e ka tregu veten e vet, ai e ka tregu ftyrën e vet, ati marre do të me ardhë, besom. Me mu e ka fshi kështu, kështu komplet, ka ba si me qëllim, unë e munu me qitë mirë. Ai më poshtërsoi para krejtve. E urrej vetën. E urrej. Mos fol pa lidhje me një, qa e të Urrej vetën. Beni, mos një kur se s'ki bo kur gjo ketë. So më vetë sa e kum shpreh pëlqimin për të edhe ai direkt me shku m'ja shpreh asaj. Pak të kish pas respekt, dhe kish majtë statusin që e ka majtë deri sot. S'rrihet me njerëz dyftyrsha, besom. Me njerëz që si mësu me nejt jashtë, mrena është tmerr. Me ty nuk merrna. Kush poshtërsoi? Ec. Unë apo ti? Ec. Te je zari. Pyte hanën se ajo e din. Pyte sa më ke mungua. Qështu Benit kur kallzosh një vërtet, kur shpreh pëlqim. Më rujnë që e kom shpreh veç hajt pëlqimin, a ku me di qka. Pasha, zotin jo, muj me ba be që nështë ma shumë unë e kom pëlqim se sa Eliona. Rre, rre, se veç 10 sekundë rri këtej, mos tanin. O, zot, mos u ba bre fëmijë Benit, se s'jam të ardhë me të shqetësu, mos tanin. Ej! Largoju Klod, please, lutem. E di që të ngu muzik, për që ta dola? Ani, okej. Ti, ti dal unë e hi. I të reagu shumë pa lidhe, besom. Kemi ra pishman, dije. Njeri kot. Pyte hanën se une e du. Se mirë është ajo fjala. Ata që e dënë, a i s'dënë, kështu që duhet mu mësu me realitetin. Kur po them jam shumë e ndishme dhe s'kom qef me kajt. S'po muj. E unë e Klodin e kom konsideru ma të afërtën mrena. Se më të në një sekundë, po sot Vesh, vesh një sekund. No, më prek, mos më prek, please, no. që shumë prek Nuk të lejoj. Anja, do me fol ajo?